Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, më shiruesit, më shirbërsit. Një dit, në prani të Omerit, u lajmëruan një njëri për dëshmuar për diçka Nuk e qenë se Omeri nuk e njëte, kërkoj nga të praneshme që të lajmërohaj dikush që e njëte. Nga mesi besimtarve, u shua një njëri dhe tha se unë një. Se një e një. Stenje e pyëti Omeri, Sa e një për burë të mirë, sa o meri, e ke fëqin që ta dish se qëfar bënë në shtëpinë e ti? Jo, tha njeri jo. A ke ortak në trekti që ta dish se sa fetar është, nga se fetaria shfaqet tek ruajtja nga fitimi indaluar? Jo, tha njeri jo. Tha, a mos ke marë ndonjë ultim me të? që ta dishtë se që vlera shka nga se në ullëtim shpalosen të parët dhe vlerat, jo tha njeri ju. Tha o më duket se ti vetëm e ke parë duke u falur në gjami dhe për këta arsye po dëshmon se kë njeri është i mirë, po përgjës njeri ju. Omeri tha, kjo nuk mi afton. Sigurisht se Omeri nuk e ka nëmblersuar që është jenë e namazit, nga se gjdo kur që ka lidzuar sa do pak për biografinë e ti, e disaj përkushtuar ka qenë për namazin, e sa rëndësi të madhe i ka dhenë ati. Por, Omer është fokusuar tek frutet e namazit, tek rezultati i adhurimeve e që janë vlerat. Nga se vlerat nuk janë parënsishme, virtytet nuk janë parënsishme, ato janë produkti adhurimit, ato janë rezultat i përkushtimit ton për Zotin. Dhe ne të ndëruar vlëzër dhe motra, duke marë parasysh këtë rëndësi të madhe që kanë vlerat në fen ton dhe për ne dhe jetën ton, do të prezentohemi para jush me lejën e Zotit me një seri të re të ligjeratave në fokus të cilave do të jenë vërtytet e lartat të moralit isëm. Do të fillojmë me lejnë Allahu të barek e votara, me rënsin e vlerave dhe disa prej veqerive të tyre në isëm. Për ne besimtarët, pajisja me vlera dhe vërtyte, dalimi për moral të mirë, për tipare të mirën, para së gjithash në nënkuptonë, për mbushjen e një urdhre hëjnor. Pra, arsye se përse një besimtar dalohet për selje të mirë, për moral të mirë, për fjallor të mirë, është se ajë dëshiron që urdhrat e Zotit që janë të kësaj natyre ti qëjnë në vend. Allahu në Kur'an në famad në ka urdruar që të kemi moral dhe selje të mira. Për shambullë, الله كثن ان الله يامر بالعدل والاحسان ويتاء ذي القربى الله و الرش تياني تدريت تياني باميرس ذات انديهماني تافرميت بوكشتو الله كثن خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين ترجم شير ordhëra për të mirë, për vepra të mira dhe shmango nga ignorantët. Pra, Allahu te bareke ve teala na urdhëron se të kemi sjellje të mirë, të kemi tipare të mira dhe të mos biem pre e provokimeve që vijnë nga e, ignorantët. Dhe jo vetëm kaç, për një besimtar morali i mirë, vlerat e mira, i tipare të shmuara, kanë rënsi nga se, si shpërmendëm edhe në hyrje të kësaj serie, të kësaj ligeratëm, këto vlera, këto virtyte, janë drejt për drejt rezultat i adhurimit ton, i përkushtimit ton për Allahun e madhuruar. Gjdo kush që ka ledzuar në Kur'an për namazin, për zekatin, për agjerimin, Për hagin, ka rritur të kuptoj se se qëlimi tyre, objektive tyre, është morali. Allahu te barek e vëtajala e ka lidisuar namazin që ne të largohemi nga punët e neveritishme. Allahu i madhruar e ka lidisuar agjerimin që ne të bëhemi të dëvëtëshëm. Allahu i madhruar e ka lidisuar zekatin që neve të na dëlir, pra të jemi të daluar për, për vlerat mira. E ka lidësuar haqillëkun që ne të të regojmë vetë për mbajtje. Pra qëlimi i adhurimeve, qëlimi i, i badeteve të cilat i bëmë besimtarim, është që atët të bëjnë më të devatëshëm më të përkryer moralisht, më fisnik, më të mirë. Prandaj dhe morali ka këtë rëndësi nga se vjen si një loj të reguasi në praktik indikimit që adhurimet kanë shpirtin dhe veprimtarin besimtarit. Vlerat e mira, morali, virtytet, kanë rënsi teje të madhe për faktin se ato janë kriteri bazë dhe po thuaj se i vetëm për vlerësimin e dikujt nëse është i mirë apo jo. Pra, ajo që një njeriu i e pozit, ajo që një njeriu i e prestigj nëmë, nuk është e amriti, nuk është pasuria, nuk është prejardja, familja, por jam pikrisht vlerat dhe vërtytet. Allahu Gjellu Ala në Kur'anin Fisnik në e kujton këtë gjë kur thot, inë e këra me kumë indë Allahi e të kakumë, vërtet, të ka Allahu nga mesi juaj, me i miri, është ai që ruhet mësë shumë të e. Pra, ai që dalohet për devot shmëri, ajë që dalohet për tipare të mira, ajë që dalohet për virtyte, ajë është një riu që është më i mirë të ka Allahu Gjellewala. Gjelle Nga se të dashur dhe zërë dhe motra, Allahu Gjellewala nuk i vlerësën njerëzit në bazë të fizikut të tyre, në bazë të pamjes të tyre, por si që në kamësuar pejgamberi Alehi Sëratë vë i vlerësën në bazë të zamrave, pastërtisë të zemrave të tyre dhe vejprave të qëluarat të tyre. Përgambele Arej Sratu ka thëmë, Inna Allahe la janë dhuru ila e gjësadikum wala ila suarikum wala kin janë dhur ila kulubikum wa amalikum. Me të vërtetë, Allahu nuk shikon në trupat tuaj dhe asë në fizionomit në pamjet tuaja, por Allahu shikon në zemrat dhe në veprat tuaja. Pra që dikush të jetë i mirë, që dikush të jetë i lartë i vlerësuar, kusht është që të ketë t'i pare të mira, të ketë moral të mirë, të ketë vlera të qëmuara. Ndryshe, asë një element tjetër, as paraja, as prejardhja, as pozita ose posti që mund të ketë, nuk do të bëjnë dobi. Pejambere Alehi Sratë vë Sram, me një këshil të jashtë zakonshme të shkurëtër, por shumë për mblenë ne e kujton një gjëtë të tilë, kur thotë, men bëtta e bihi amelu, lem jusre bihi në sëbo. Atë njeri që vepra e kanë gadalsuar, e kanë zbrapsur, prejardhja ti nuk mund të ashtu tutje. Pra në qovë se nuk ke bërë vepra të mira, atër nuk do të mund që të thuasht, pretendosht se je i mirë, pavarësisht se në qëfar tjetër thirësh. Pra, emri, prejardhja, pasuria, nuk janë ato që të bëjnë të levizësh për para, në qovë se me vepra këngel, këngel mbrapan. Dhe këto kriterë kanë rëndësin e tyre nga se një besimtar e bëjnë që të ndihet rehat, që të ndihet komod, për faktin se ai me këtë pasuri që disponon, me këtë korpus të vlerave që disponon, arin që të fitoj një pozit të e të veçan dhe të afert me pegamberin Alehi Salatu wa Në një prej haditheve të ti, pegamberi Alehi Salatu wa ka thënë, vërtet njeriu për jush që më së shumë të dua dhe që do të jetë më së afërmi me pozit me mua në ditën logarisë, është ai që dalohet për moralin e mirë. Pra në qofë se dalohemi për tiparet të mira, për vlera, për virtyte, atër ne në ditën e logarisë, kur e vërtetat do të delë në shesh, do të jemi mësë afërmi pejgamberit alayhi salatu wassalam nga se çdo pretendim tjetër nëse nuk ka veprat, nuk ka virtytet, nuk ka vlerat nuk ka asë një rëndësi. Pra, nuk mund të jesh afer pejambelit a lehi sëratu sëram, vetëm pse je arab, ose vetëm pse quan vetën musliman. Në qovë se veprat tua, morali ytë, nuk është në një vi me veprat dhe moralin profetik, atëherë rezikon që pikrisht në ditën kur të nevojitet më së shumti profeti alayhi salatu wasallam që të ndërmjetësoj për ty dhe që të fitosh ndërmjetësinë e tij, a dit mund që të largohesh prej prej tij. Nga se afërsia ose largësia nga profeti përcaktohen pikërisht nga vlerat dhe virtytet me të cilat ne uh, dallohemi. Nga kjo perspektiv, vërtytet kanë një rëndësit të jetë të veçanë, nga se ato në të dëvërtet e shfaqin nivelin tonë të fetarisë. Thamë dhe po e përsërisim për shkak të rëndësis që vlerat, vërtytet, morali janë rezultati praktik i adhurimeve. Dhe për këtë shkak, Pejgamberi alayhi salatu wassalam kur e përshkruan besimtarin me me imanin më të mirë, me imanin më të kompletuar, më të përsosur e përshkruan nga perspektiva e vlerave. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Besimtari me imanin, me besimin më të përkryer është ai që ka moralin më të mirë. Pra, sa më shumë të dallohemi në fushën e moralit, sa më shumë pajisemi me vlera dhe virtyte, aq më afër besimit të kompletuar do të jemi. Pra, sa herë që ne dallojm për vlera, ne në fakt tregojm shenja të besimit të përkryer dhe të përsosur. Për faktin se besimi në bënd që besimi kompletuar, në bënd që a raportet tona të ngrisim në nivellet të lartat të përgjët shmëris. Besimi në bënd që ne të kemi një, një, si, një kod të sieljeve, të atil që fari ka hije një besimtarit të vërtet. Vetëm sa për ilustrim, Përgjëmër Alej Satu Samk ka thënë një prej porësive të ti të shumë ta, i të të lehe ke frikë Allahun ku do që të jeshë, wa etë bi isseji e të lehasene të më huha, kur të bësh një të keqe, pasoje me një të mirë nga se kësisoj e fshinatë, wa khalikin nëse bi khulukin hasen, dhe me të tjerët, me njëzit, silo me moral të mirë. Pra, po e vrem qysh në fjallën e parë, që pe jam bere Alehi Sëratë vë Sëram, po e këshilon një besimtar që tja ketë frikën a laot, ku do që tjetë? Pavarësisht vendit, pavarësisht kohës, pavarësisht rëthanave, ta dëshmoj besimin e thellë që e ka në zemrën e ti, ta dëshmoj në përmjetë sieljes, në përmjet moralit, në përmjet ruajtjes nga gjërat e ndaluara. Nga se kështu, ai e tregon regon fetarin e vërtet, e tregon nivelin e pjekurisë ti në fe. Dhe do doja që për hirtë të rëndësis, të të stëj prap omerin, Allah të qoftë të knaqër me të, i cili, si sa me dhe në fillim, ndonë se i ka kushtuar në si teje të madhe a për bazë si kritere ka marë moralin dhe selit për të vlerësuar se kush është i mirë ose i jo. Dhe në një prej thënjeve të ti, Omeri ka thënë kësisaj, letë mos ju mashtroj juve, namazë ose agjerimi i dikujt, për derisa, nuk shikoni se kur flet, e thot të vërtetën dhe kur ti lihet disë në emanet, e qënë në vend apo jo. Pra namazit dhe agjerimi janë adhurime, janë filtra në cilët morali ynë, sëllje tona, virtyte tona, filtrohen dhe pastrohen. Dhe në qofë se ne nuk të regojmë moral të mirë, se dhe të mira, ne në fakt nuk kemi të tre, reguar se kemi probleme dhe defekte me mënyrën se se kemi kryer namazin dhe se kemi kryer agjerimin. Pra, ajo që duhet të kemi parasysh dhe të kemi të qartë është se morali yn të regon për fen ton, të regon për bindje tonë, dhe jo vëtëm kaqë, të regon për pjekurin ton fetare. Sa më të moral shumë, aqë më fetar. Sa më të moral shumë, aqë me besim më të, më të fort. Pra ndaj, të ndëruar dhe dhe motra, nuk është që di ku ne gjemë në Kur'anin fa dhe në hadithet e profetit Muhammed që Dashuria e Allahut dhe dashuria e të dërguarit e Profetit Muhammed janë të veçanta dhe ekskluzive para ta që dallohen pikërisht për vlera dhe virtyte. Për shembull, Allahu ka thënë në Kur'an inna Allaha yuhibbu al-muqsitin. Vërtet Allahu i do ata që janë të drejtë. Pra, drejtësia, siç do të shpjegojmë me e Zotit, është një prej virtyteve për të cilat uh, dalën islami, pra koncepti islam për drejtësinë si do të shohim, është shumë i veçanë, pra ndaj dhe Allahu Gjellë Ola i ka vequar njerëzit e drejtë me dashurinë e ti. Profeti Muhammed, pa që qofë mbi të, ka thëmë, inë min e habbikum i leje, wa akrabikum minni me gjlisen jo me lë e hasin e kum akhlaqa. Vërtet, prej njerëzve që oni dua më së shumë dhe që në ditën e logaris, do të kenë pozitën më të afert me mua, janë ata që dalohëm për moralin më të mirë. Sa më i moral shumë, a më i afert me pejgamberin a lejë statusam, dhe a më i dashur për të. Pra, si që po arim të vrejmë, Morali që vërtet ka një rënsi të jetë të madhe, është i vlerësuar në shkallën superiore në fe, nga se në bazë të ti, ne jo vetëm që bëjmë një jetë të qedë dhe të lumëtur si individ, por arrim që të kryojmë një raport të veçantë edhe në shëqri. Pra, morali mirë është, është, si një loj parakushti që kemi raportet të mira shësërore. Ne pak më parë zoom në goj hadithin e pejgamberit Muhammed, pa që të qovë mbi të që në këshilon, në mësën, që në raport me njerëzit të tregojë moral të mirë, o khali këtë nëse, bi khulukin hasen shëqëroj, trajtoj njerëzit si pas moralit të mirë. Pra, në raport me të tjerët, të rego moral të mirë. Morali mirë ka një rënsi të jetë të veçanë. Ta atil që Alijo, Allah të shumë të me të, e ka përshkruar se pushtet më vete. Madje dje pushtet edhe më të fuqeshëm dhe më mendikim se sa pushteti fizik. Në një prej thënjeve të tij, Aliu Allahu qoftë i kënaqur me të, ka thënë: Pushteti dhe feja janë binjak që nuk bëjnë dot pa njëri tjetrin. Feja është themeli, ndërsa pushteti është rojtari. Kush nuk ka themel, shkatrohet. E kush nuk ka rojtar, humbe. Pra si shparim të shohim, Aliu, Allah që ofë të gnaqë me të, ka konsideruar se morali, feja, që është sinonimi i moralit, është themelim bi cilin ngritet jeta shëqërore. Dhe në qovë se kylloj pushteti mungon, atër shëqëria rëzikon që të rënohët të fare. Dhe ne nga vetë praktika tona, kemi parë se se si pushteti, pavarësisht mjetëve që ka në dispozicion, i oral kërkon bashkëpunim me institucione fetare, me të drejt, që bashkarisht të luftojnë dukurit negative, nga se ndikimi i fjales, veçmas fjales së Zotit dhe fjales së profetit, është aqimadhë, sa që ndonjerë mund të bëjë atë që nuk mund të bëjnë asë ndëshkimet më të mëdha. Dhe për këtë shkak, feja i ka kushtuar rëndësi aqë të madhe moralit dhe virtyteve, sa që të ndëruar Lëzër dhe zërë motra, profeti Muhammed me pak fjalë misionin e ti, e ka përmbledhur në mision të vlerave dhe virtyteve. Ka thënë, inna ma bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq jam dërguar që plotsoj virtytet e larta të moralit po vëmë një pauzë të shkurtër për të rikthyer sërish bashkë qendroni me ne Ja u këthyëm sërish me lejnë Allah të bare këvotala për të vazhduar me vlerat dhe virtytet. Falem pak më par për rëndësin që feja i ka kushtuar vlerave dhe se se ato janë rezultati i adhurimeve në praktik. Vlerat kanë rëndësin që kanë nga se dalohen edhe për disa veqëri dhe karakteristika të cilat të nuk mund të gjesh askun tjetër pas në isem. Nërsa, flasim për moralin, flasim për vlerët dhe virtytet, Ajo që duhet të kemi parasysh të dashur lëzër dhe të ndërruara motra, është se morali ynë, morali isem, ka burim hynorë. Pra, bazamenti, themeli, mbi cilin ngritet morali isem, është hynorë, është fetarë. Allahu Gjellu Ala në Kur'anin fanbad dhe i dërguar i ti, Muhammed Arehi Sarat vë Sram, në kanë mësuar se morali ka bazament hyno. Ne cituam pak më parë, fjallën Allahut, Inna Allaha je mëru bil adli wa lihsani wa i ta dhil kurba. Vërtet, Allahu urdhëran për drejtsi, për bëmirësi, përndim ndaj të afërmeve. Pra, si që po vrejmë, në fillim të këti ajeti, Allahu urdhëran. Pra, aj që neve në ka urdhëruar, është Allahu gjellewala. është aj që ne detyrohemi për gjithë shka. është burimi yn i, i moralit. Allahu të bareke vëtë ta'ala ka urdhëruar për drejtësi, ka ordruar për mirësjelje, ka ordruar për solidaritet me të afarmit. Pra, për ne ka rënsi kjo nga se nga kjo ajet përfitojmë simsim -sim, se morali yn ka bazament hynorë është moral hynor, prandaj edhe është i veçan. Dhe nuk janë vetëm vlerat dhe virtytet ato që në i urdronë feja. Edhe gjërat e ndaluara na vim pikërisht nga nga feja. Pra ne largohemi nga haramet, nga se tilla i ka përshkruar Allahu te bareke u taala. Në vazhdim të ajetit që e lexova, Allahu ka thënë wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal bagh. Allahu që urdhëron për drejtësi, që ordëran për bamirësi, për ndihë materiale ndaj të afërmëve, është pikrisht aji që edhe ndalon nga punët e pista, nga punët e shëmtuara dhe nga padrejtsia. Pra edhe këto dukurit negative dhe këto tiparët e, e u rryra, ne i trajtojmë nga aspekti fetar. Pra kemi bazament fetar, për largimin prej prej tyre. Në një prej ajeteve tjera që trajtojnë këtë bazament të e, moralit në në Islam, Allahu te bareke u taala fat kul inma harrama rabbi al fawahish ma dhahara minha wa ma batan. Thuaj ato të këqija, të dukshmet e të padukshmet janë të ndaluara nga Zoti im nga Allahu. Pra ne largo ne i bëjmë gjërat e mira, ndajm drejtësime të tjera, jemi të mirësjellshëm bamirës, jemi solidar me të tjerë nga se Allahu na ka urdhëruar dhe pikrisht largohemi nga mëkatet, nga gjunaat, çfarë do të qofshin ato, nga se Allahu në ka urdhëruar që ne të largohemi prej tyre. Se morali ka këtë bazament fetar, këtë bazament hyjnor. Uh, dëshmi kemi dhe hadithin që ne e cituam pak më parë, në cilin uh, profeti pa asë mbi të ka thënë inma boethu li utammima salih al akhlaq. Vërtet Allahu ka dërguar që moralin e mirë ta plëtsajmë. Pra, feja ka ardhë me këtë mision, me mision të moralit, dhe pa ne morali ynë është i rëndësishëm nga se ka bazament fetar, ka themel fetar. Veqëri tjetër e rëndësishme e vlerave dhe vërtyteve në isem, është se ato janë gjithë përfshirëse. Pra, nuk gjen një besimtar i cili tregon një fetari të të një niveli të lartë e që nuk ka vlera të përgjithshme. Pra, vlera të gjithanshme, vlera që atë e bëjnë të jetë i mirë me të gjithë nga se, i këtil është morali i sem. A i manifestohet në raport me Allahën, duke qenë i devatëshëm, manifestohet në a raport me vetë vetën, duke qenë për shambull durimtar në raste fatkecish, manifestohet në a raport me të tjerët, duke qenë falenderuas me njësë, respektuas për të tjerët, dhe manifestohet edhe në raport me ambientin, edhe me botën inorganike, manifestohet morali unë nga se besoj që e keni ledzuar, e keni dëgjuar, i orral hadithin e profetit Muhammed, pa që shumë më të që përshkruan një grua e cila ka fituar gjenetin, pikërisht pse i ka dhen uj zotë ju ndërof një qenit të etor. Pra, përshka të një kafshe, që ne e nënvlerësojmë shumë, kjo grua vetëm pse është silë mirë me të, ka fituar gjenetin. Dhe kjo është një porësie drejt për drejt nga profeti ju, që ne moralin ton, sielet e mira, kujdesin ton, të shfaqim edhe kërshi kësaj që me një fjal përmblidhet në ambient. Pra, besimtar është i mirë edhe edhe me ambientin dhe e, sigurisht se e keni dëgjuar apo e keni lezuar e, haditin në cilin largimin e një pengese nga rruga, një diçka që pengon kalimin e lëshëm të njerëzve dhe të shtazën në rrugë, profetit ka konsideruar se degë prej degëve të besimet. Veqëri tjetër e vlerave dhe moralit isam është se përderë sa ato janë hynore dhe përderë sa mbulojnë gjda aspekt të jetës njëriut, atër ato janë të vlefshme për gjdo uh, ko. Nuk mund të dhuat se devot shmëria, për shambull, ka qenë uh, moral që ka, e ka pas kohën dikur, ndërsa sot nuk vlenë. Ose silja e mire njerëzve, ndaj njerëzve, ka qenë një moral që uh, e ka pas kohën uh, në, në gjatë luftrave ose gjatë krizëm, ndërsa tani që jemi në bëllok nuk, nuk në duhet. Nuk është kësi saj. Virtutet i same, morali i same, e, është i veçan nga se gjenë ko dhe hapsir për të aplikuar pra, për hynor, për gjithë Pra përderë sa është hynorë, përderë sa është gjithë përfësherës, atërë vlim për, për gjithë kohë dhe për gjithë do vendë. Veçori, tjetër e moralit i same është se synon që Tek besimtari, tek individi, të besimtari, të këndividi, të nxalë atë ndjenjen e përgjëtsis. Arsye se pëse ne silemi mirë me të tjerët, është se ë, do t'japim logari për Allah të barek e votala. Pra morali nuk është qështje alternative, nuk është qështje që muam lijet në dispozicion të azedhë, që të silem mirë ose jo me të tjerët është urdhër, që unë duhet të qaj në vend. Pra, është përgjithsi, kërshi të tjerve, që të silëm mirë, nga se kësisoj në mësën, në mësën feja. Dhe përgjithsia që morali e, e kultivan të këbesimtarim, është përgjithsi edhe individuale, por është edhe përgjithsi kolektive. Për shambull, Allahu ka thënë, inë në semëa, basara albasare, u kull kullë kana anhu këne anëhu mësëula. Vërtet njeri ju, do t'je përgjithsi, dhe do t'merët në dhugari të kallahu, për dëgjime ti, për shikime ti, për zemrën e ti. Pra, për gjithë gjë, që dhe prënë, të kallahu, të bare ke do të i japësh logari dhe do doja të dojët përfitoj nga rasi që të përmen një fjalë profetike edhe për të argumentuar për këtë qështje, por edhe për të apërcjel se, si, se si mesaj të veçan. Nga se ndonjëherë ne e kemi shprehi që disa gjërave, disa fjalëve, bësë ju kushtojmë vëmendjet të veçanë. Oni her, do njëherë dëgjojmë fjalë që njerëzit të nëzjerën nga goja dhe që janë vërtet të rënda ndërsa ata nuk i marrin për të tila. Profeti pa që qofë mbi të ka thënë wa inna abde, la abde le i bi kelimetin min sekhat la la yulqi la bala jehu biha fi gjehennem ndodhë që arobi, njeriu, besimtari, ta thot një fjalë të cilës nuk i kushton ndonjë vëmendje. Ndërsa kjo fjalë është prej atyre fjalëve që e hedhrojnë Allahun dhe përpasoi të përfundojnë në zjarrin e xhehenamit. Pra një fjalë që e thot i pavëmendshëm, ndërsa ajo është e atill që e hedhron Allahun xhelalu ala, atëherë fundi i saj është i hidhur. Pra është përgjëtsi individuale që fjallorin ton ta ruajmë dhe të mos nëzjerim nga goja asë një fjallet cila mund të në bëhët nesër shkak që të mbarojmë në në zjarën e gjahenamit. Si sam, kjo përgjithsi që kultivohet nga morali sam, nuk është vetëm individuale, është edhe shëqërore. Nga se nëse citojmë prap Aliun Allah që ofti knaqën me të, e, morali është themelin bi cilin vendosen a raportet tona, shëqërore. Në qofë se kë themel mungon, atër e raportet do t'jenë kaotike, do t'jetë një gjendje e të dhe për këtë shkak, ne jemi të ordëruar që në bazë të mundësive tona, këtë moral, këto këto sjellje, këto vlera, këto virtyte ti manifestojmë edhe në raport me të tjerët. Më konkretisht, profeti paqja qoftë mbi të ka thënë: "Men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Ai njeri i cili një të keqë në mesin e njerëzve, po pati mundësi le të largojmë me dorën e tij nëse nuk ka mundësi, atëherë me gjuhë. Dhe nëse asë për këtë nuk ka mundësi, atëherë me zemrën e ti. Pra, e rëndësishme nga kjo këshilë, nga kjo hadith profetik, është që ne kërshit të tjerve të manifestojmë vlera, ashtu se si që nuk e durojmë një të keqe për vetën tonë, ashtu nuk e durojmë asë për të tjerët, pra ndaj ne kur të shojmë një të keqe, mundohemi me mundësit që kemi të ndalojmë atë. Ky moral ka këtë rënsi në kultivimin e përgjëtsis, veç mas përgjëtsis individuale, për faktin se besimtari besën fëqishëm se është në nëmbikëqyrien e Allahu Gjellë Vala. Pra ndaj dhe djetarët mësiman kanë vequar se, se karakteristik të moralit, në hynore. hënore. Allahu ka thënë në Kur'an, innë Allahë kënë alejkum rëqiba, Allahu ju ka nën vëzhgjim. Gjerat që i flesni, veprat që i bëni, dijeni se janë të regjistruara, nga se jo dhe tërë ajo që farë bëni, janë jeni nën vëzhgjimin Allahu të barekë, o te alem. Mirë po, Uh, ky nivel ka dhe efektin e vetë, nga se tek besimtari çruhet, uh, arrin që uh, besimtari çruhet, arrin që ti siguroj shpërblime në këtë dhe në botën tjetër. Allahu te bareke ve teala ka thënë: "O me yetqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." besimtari që të regon vlerat dhe vëtë a i do të jeti i qliruar nga gjdo problem. Allahu do t'i bëj një rrugdalje, një rrugzidhje për gjdo problem dhe do t'a furnizoj për nga nuk e kujton fare. Po kështu për shpërblimin në botën tjetër, Allahu ka thënë, wa'ad Allahu el mu'minine o el mu'minat, gjenetin të gjirimin të htihel në harë. Allahu ju ka premtuar besimtarve dhe besimtarve gjenete në në cilat rrjedhin lumejnë. Mi pak fjal, kjo ishte rëndësia që ka moralin e isem dhe këto ishin disa prej veqorive të ti. Dhe mua fare në fund të këti takimi nuk më mbetë tjetër vëtëm se ta bëj përmbylljen e tij me disa fjalë të bukura të përzedhura nga profeti Muhammed i cili lutej kësaj wahdini li ahsan al akhlaq la yahdi li ahsanha illa ant zoti im mozon moralin më të mirë në të cilin askush posteje nuk ozon zoti ynë na ozon në moralin më të mirë, në të cilin askush posteje nuk o zonë. Qofshi në nëmikëshyri në Allahot në dhe derin takimin tonë të, ton të razës ju përshëndes. Osra, më alikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.